Dy botat ndryshme, unë nuk muj me di çka është hajgare për ty. Shihet që jena bota ndryshme. Po, në bazë të reagimit tënd e kuptova që s'ke hajgare për ty edhe nuk e Po, ne. Po. Po, unë të kam thonë. Pse po ma s'ka? Po, unë të kam thonë, më vjen keq nëse atë për atë, për atë, atë lojën ngacmuse. Jo, nuk kam se. Atë natë kam thonë pasha Zotin. E përse më ki thonë, e pse më ki thonë dje, pro, hajtë shko kaj pak. Kush? Dje? Ti? Ti më ki thonë mu? Ti më ki... A je normal? Unë ta kam thonë në diskutim. No, ta kam thonë... Po, po ta kam thonë në diskutim. A din qysh, ti për një me do sene i bën shumë e kas. No, ta kam thonë gjatë diskutimit, sepse mënyra qysh ti ishe tu më folë mu, nuk më pëlqeu. Ama, po mënyra qysh ma the ti atë natë, që ishim tu bisedu shumë normal, edhe ma the mu, që në të njëjtën kohë më the jam ndje keq, që të kam pa ashtu në klip, po. As 10 minuta s'kan kalu, e më the, haj shko kaj.